Kuptuar si së treguim respekt për vdekunit, kuptuar si së treguim respekt asë për gjallët, po normalisht duhet një forcë. Nën këtë porosi, drejtuar specialistëve të bashkisë, nisi sot ditën e punës kreu i bashkisë së Pukës John Jona, i cili ka vendosur prioritetet e punës së tij për kujdesjen për varrezat e qytetit të Pukës, për të cilat prej 20 vitesh nuk kujdeset askush. Bashkia ka menduar zgjerimin e hapësirës së varrezave në një sipërfaqe tokë ngjitur me ta, për të cilët tashmë duhet menduar dhe për shpronësimin e pronarëve. Kështu s'mund presupozohet se t'i japë kush të falë tokë kështu kaq. Për ne që ne do t'i bëjmë gjitha format për t'i thonë atyne që du t'i afurin shmimin me shmimin dhe referens. Kështu që ne t'i kena në gjeni për me e bon këtë punë. Kena duhet shvet për arsye se që të nuk presin të lej investimit nuk presin. Zoti Gjoni ka porositur përgatitjen e një projekti të menjëhershëm me qëllim nisjen e një investimi që do të përfshi çdo gjë të nevojshme për një hapësirë të tillë. Është e patolerueshme, tha kryebashkiaku, që sot të mos gjenden eshtrat e shumë njerëzve, çfarë ka sjellë dhe përfundimin deri në konflikte mes familjesh, e kjo është shkaktuar nga varrimet nga kush e si është mundur. Do marrë një inventar fizik i plot, një hartografi e vendosjes të secilit varr, ku edhe mas 100 vjetëve, kur emri dhe punë tona nështa dhe jenë përmesu, jo dhe jenë shkatru, dhe kjeti dhe gjinët adresa, vetë kushtet e aktuale, të cilat emigracioni i stërgjator, emigracioni aksidental, qoftë marrë në qoftë edhe jashtë, e ka bërë që individet lagohet i fije nga përkujdesja këtyre varrezave, por kjo nuk do të thotë që shteti nuk do të marrë përsipër rujtjen e identitetit, vendodhjen, vendvendosjen, me gjithçka me ton tregusit e tij, ku për cilën mos më pas asnjë lloj anomalie ose ngatrrime, të cilat na shojnë edhe në konflikte të ndryshme që janë shumë të rënda për mua në pjesën ne duhet bëjmë kujdesin më të madh. Mutej, kreu i bashkisë së Pukës, ka bërë të qartë se në varrezat publike në qytetin e Pukës dhe në njësitë administrative, kompanitë të ndryshme nuk do të mund të kryejnë më shërbime varrimi pa lejen e bashkisë. Qysh me 1 janar mbrapa, gjitha varrimet që do bëhen me hartë, të cilat do përcaktojnë qartësi varrin ku është kryer dhe nëse ne se kemi organizuar hala, do delegojmë një kompani që ta kryejë këtë punë, po në kujdesin e bashkisë. Veç varrezave të qytetit të Pukës, me prioritet do të shihen dhe të gjithë varrezat e fshatrave në bashkinë e Pukës, si një obligim ndaj të gjithë atyre që nuk jetojnë më.